الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Duke i pas parasysh të gjitha ato që më thonë në të kaluarë, më thonë derset e kalume, ose në liber, përpara derisa kryuar dhe në këtë pik, i përmenë Shekhul Islamin në temijet qëndrimet të cilat durët me i pas pasus të sunetit dhe gjemotit, vendosmërien që durët me pas ata, detyrat që i kanë dhe atyre të cilat janë të devjuar, ose mënyra që mosil me ta, njëra që në mosin ma ata cilët jenë shufor, që kanë mëgu Allah subhanahu wa ta'ala për nga mire sallallahu alaihi wasallam, duke mos jedon për parësi begative të saj dynjohë e para fjallës sa Allah të fjallës për nga mire sallallahu alaihi wasallam, duke e di se jeta e kësaj dynjohë është kalimtarë dhe që shëllimi, sënimi i gjithë e cilët besimtarë duhet më konë arritja e knasi se Allah subhanahu wa ta'ala me neve. Vërgjim Shekhul Islamin në temija Allah subhanahu wa ta'ala pas me shërua i përmenë di që është jetë dhe cila duhet me i pas gjithë se cili besimtar dhe cilat janë të ornën hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam cilat ka transmituar imam muslimi sahih nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon la yadkhul an-nar ahadun fi qalbihi mithqala habatu khardalin min iman nukhin jahannam nukhin ziyam jahannamit ai qe zemra e vet ka besim ka iman wala yadkhul al-jannata ahadun fi qalbihi mithqala habati khardalin min kibr. Sigur që nuk ka mundësi me hi në gjennet, ajë cilë në zemrën e ti ka kibër, ka me një madhësi. Pra i besimi, me pa me posedua besimin, edhe mos me posedua me një madhësin. Këto e në cilësit që duhet me i pas gjithë se cili besimtar, nga se ajë që e posedon besimin, e ka besimin në regull, Allah subhanahu wa ta'ala nuk e lenë atë në zjarën e gjehenimit për gjithë mund. Sa do që robit këtë pas gjënohë, sa do t'jena to, nëse gjënohët e robit janë sa kodrat, nëse gjënohët e robit janë sa pitoke në qilë, edhe ka shku pa u pëndu të Allah, su pëndu për atë gjënohë, kjo nuk jetë për gjithmonë gjëhënë. Nëse ka pas besim, nëse ka pas iman, nëse imani, besimi ti ka qenë rrigu. Normal se e lisënete dhe gjëmoti jënë t'interesumë, që mësme hien gjehenem asë gjysë minuti. Dhe kjo është ajo me cilën e ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga se në gjennet nuk ka mundësi me hije me gjunohet. Ose duhet me t'i falë Allah subhanahu wa ta'ala gjunohet, e me t'shtien në gjennet të falur. Ose duhet me hije në zjarë me i krye që ato denime që i kipas, pastaj me hije në gjennet. Se me gjunohet, me harame, në gjennet nuk ka mundësi me një. Atëre, ata të cilët kanë shku të Allah subhanahu wa ta'ala me gjënohë pa pendim, ata janë në nënkërcënimin e Allah subhanahu wa ta'ala, me dashtë Allah subhanahu wa ta'ala i dënën, përkësisht, e me dashtë i falë, ishtë në gjennet pa i dënën. Kurse qëllimi është me shku të Allah subhanahu wa ta'ala pa u konë në nënkërcënim. Qëllimi i besimtarit duhet më konë që kur të dërzën shpirtin të Allah subhanahu wa ta'ala, mos me pas gjunohet, më koni pendu, mos më koni në kërcënim se a thu kom më dënu, a thu nuk kom më dënu, a thu më falë Allah subhanahu wa ta'ala, a thu së më falë. Për shkak se mundësin e ka besimtarit në këtë dynjo, me bo pendimi si pas regullave që e ka pru i shkapu Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an e pejgamberi a.s.w. në hadith. E rëndësishme është me ditë se e lisuneti besojnë se gjdo kush për i besimtarve musliman që ka vdek me gjunohe, i pa pendum, ajo është musliman, nuk është kjafir. Se s'ka pas kufër, ka pas gjunohe. Dhe për këto gjunohe, është njëni për i dy venditën e kiametit. Ose Allah ja falë gjunohe të krejtë,
edhe është në xhenet, nga sa është falës, ose nëse nuk ja falë gjunot e dënon si pas sasis gjunot, masalina del pi gjehenemi të hinë gjennet. Për të thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu an-nara ahadun fi qalbihi mithqala habatin khabati hardalin min iman, nuk hyn në zjarrin e xhehenemit ai i cili e ka pas imanin e rregull. Wala yadkhulu al-janna, sigurisht nuk ka mundësi me hyen në xhenet ahadun kurkush fi qalbihi mithqala habati khardalin min kibr, ai që ka pas në zemrën e vet me një masi qofte dhe sa grimsa. Dhe këtë e në dy qështje, nuk hinë gjehenem aj që ka pos imon sa grimsa në zemrëneve, sigur që nuk hinë gjehenet aj që ka pos me një masi sa grimsa qofte në zemrëneve. Dhe që të dyja, pastaj ndohen gjithës e si të për këtë dyja dhe në dy grupe tjera. Aj cili ka pos imon qofte dhe sa grimca, ka pos imonin që nuk ka pos kufër, në thonë imoni i ti, ka qenë imoni pranum si pas tekseve që ka nërë kuran hadith, jashtë akti imoni të dëmosdoshëm, s'ka pos kur gjo, veç këto që është të dëmosdoshme. E kjo është me rëndësi me ditë se imon nuk thuhet që ka pos vishë dishka, shka dhe kufër. Imon si pas të regullave që është i dëmosdoshëm i pranum, nëse ka imon i dëmosdoshëm, për më konë besimtuar, edhe ka vepra tjera të zilat e shtojnë imonin veç atyre cilat janë të dëmosdoshme. Ta çdo kush që e ka pos imonin e dëmosdoshëm, ato që është paqare, mukon besimtor, i ka pos veprat të cilat janë të dëmosdoshme për me pos imon, dhe nuk ka pos asnjë prej veprave të cilat e prishin imonin, jashtë kësaj kur gjë s'ka pos me të mirave, nuk hinë gjehenem për gjithmonë. Ose nuk hin gjenem hiq, se e falë Allah subhanu tala, ja falë gjunat, ato gabime që ka pas, ja falë, ose nëse hin gjenem nuk rrën për gjithmonë se ka pas besim. Se kurse e dyta gjithashtu, dhe më thoni pari, është ajë cili ka vdek me iman, është njoni prej dyve, ose hin gjenet e nuk hin gjenem asë një minut, ose nëse hin gjenem vetëm për kosisht dhe nuk rrën gjenem për gjithmonë. Edhe ata të cilët kanë me një masi, gjithashtu janë dy lloj. Ata ose nuk mujnë me hinë gjenet kur, në gjenet kur, ose nuk mujnë me hinë gjenet pa u dënuën gjenet. A është e qërë? A që ka vdik me imon, ose hinë gjenet direkt, e falë Allah për gjunat kërë që e ka posë, edhe si hinë gjenet asë një minutë, ose nëse nuk ja falë Allahu gjunot, e dënon përkosisht dhe e nxjerr prej xhehenemit, e shtin në xhenet për gjithmonë për shkak të imanit. Ai që ka pas me një mallsi, ose hin në xhenem, varet prej llojit me një mallsisë që ka pas, ose hin në xhenem për gjithmonë, s'mundet me dalë prej xhehenemit kurrë, ose gjithsesi duhet me hin në xhenem për me lëmë një mallsinë, për me mujt pastaj me dalë në xhenet. A është kështu çon? Për të thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala yadkhulu al-janna, nuk mundet me hyjë në xhenet ahadun fi qalbihi mithqala habati khardalin min kibr, s'mundet me hyjë në xhenet ai i cili në zemrën e vet ka mendje mallsi. Dhe mendje mallsi është dy lloj. Mendje mallsi me Allah subhanahu wa taala, me krijuesin, me Kur'anin, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me hadithin, e cilat në zjarë për feja dhe ajë që e ka këtë me një masi, ajë si në gjenet kur, se është kafir, ose me një masia me kryesat. Ajë që e ka këtë me një masi, nuk është kafir, por përshka kësaj me një masi, kjo është me gjunohove që pa tjetër duhet mu dënu rupe. Nëse e ka disa gjunohen, ajë që i ponon që të gjunohet gjithësësi ka mu dënu. Nuk është vetëm kufri edhe shirku, që kanë orë në jetë që Allah subhanu të ratët inë Allahe, la jekëfiru e një shreke bihi, o jekëfiru madune dhalike limen jesha. Allah subhanu të ala nuk ja falë ati që bërë shirkë. Por veç shirkët, ja falë ati që dëshiron. Edhe nga kjo jetë të kanë zirë, djetarë të regullin, se aj që bërë shirkë, ku ofë djetaj shirkë i marë, ose shirkë i vërgët, a ka mundësi, në dhe vdes pa u pendu, a ka mundësi me pështu pa u dënu?
Ai që ka po shirkën e vogërë se shirkën e malë, ka vdik pa pendue. Ditën e kiametit, a është nën kërsimin e Allahut, me dashtë Allahu e falë, me dashtë Allahu e denon, a nuk është nën kërsimin, po a ka dënimin dëmosdoshëm? E ka dënimin dëmosdoshëm. Për kundër ai që ka vdik me gjunohë, jo shirkë, nuk ka mëri gjunohët kategorinë e shirkët. Ka vdik me gjunohë pa u pendue. A është nën kërsimin e Allahut, me dashtë Allahu e denon, me dashtë e falë? A ka dëmosdoshme me inzjem gjenimit? Ashtë në nënkërsnim. Në thonë, ajë që bënë shirkë të vogëlës e të madhë, kufër të vogëlës e të madhë, nuk është në nënkërsnimin e Allahut me dashtë Allah falë, me dashtë e dënonë. Se qështja shirkët nuk është nështë apështonë, nështë në pështonë. Po qështja shirkët është gjithë se si dënuëshë. Vetëm se nëse është shirkë i vogël, dënuëshë për kësishtë, nëse është shirkë i madhë, dënuëshë për gjithë mundë. Kurse çështja e gjunove, ai që vdes me gjunoa, që se ka në një kategori e kufrit apo të shirkut, është ndryshe. Ai që vdes në këtë gjendje, është në kërsim, me dasht Allahu e dënon, me dasht e fal. Po ka disa gjunoa që i ka përjashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ato nuk janë kufër, as nuk janë shirk, po i ka përjashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej rregullit që bën pjesë në kërsim. Por ai që i punon që të gjunohet, ka gjithsesi dënim. Edhe pse në gjunohet, nuk e kanë kategorinë e kufrit dhe të shirkut. Dhe një prej tyre është menje madhësia. Ai që ka menje madhësi, e ka pa tjetër mu dënues. Nuk është se ka mundësi me pështu, ka mundësi mu dënu. Jo, se ka artë teksti i cili e nxjerr menje madhësi nga regullat e përgjithshme të gjunohet, dhe nga të qenërit e gjunohet në kërcënimin e Allah, me dashtë Allah dënë, me dashtë falë, në rregullin se gjithsesi ki me marrë dënim. E ka dhe vepra tjera, prej veprave tjera, të cilat e kanë kërcënimin, nuk janë në kërcënim, por e kanë dënimin të garantuar, është të folurit për Allah subhanu të ara pa dituri. Dhe të Allah subhanu, ose të me folë ato shka nuk i punon. Dhe të Allah subhanu të ara, jeju e ledhine amenu, oj muslima. Lima të kulune, mara të falune. Pse e thuni ato shka nuk e boni? Tjetër se në kini fjallë, tjetër në ryshe kini puntë. Kja bore mëhtën e ndëllajën të kulu, mara të falune, mara ta amelun. Oshtë me gjunove të rona të Allah subhanu tala, me thonë ato shka nuk e punoni. Ta shfjalla kjo bore mëhtë. Komentator të koronët ka thonë, bën pjesë që kjo të folurit, asaj shka nuk e punoni, bën pjesë të gjunohet të cilat nuk janë në kërcënim, por ki me marë dënim gjithsesi për qatë gjunohet. Ose hadithi tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kullu ummeti muafa, krejt ummetin tem, ka mështi Allahu në xhennet. Illa al-mujahirun, përveç ata të cilët i bën gjunohet, haptas, ai që i bën gjunohet haptas, ai nuk ka gjunoj i ti, nuk është në kërcënim, me dashtë Allah e falë, me dashtë të dënonë. Po ai që e ka gjunoj në haptas, e ka të garantuar dënimin. Shkak se gjunoj gjithashtu e në të lojë. Ka mundësi njëri e bën gjunoj, po ruhet për njëzve. E nuk do në më përhap fesadi, prisha e gjunoj. Dhe gjunoj e vetë e ka mështi mas Allah. Dhe Allah, subhanu tala, është e që falë. Po kërë e bën gjënohën para njerëzve, më nuk e ka dalë prej regullit, me dashtë Allah e dënën, me dashtë e falë, ka hitë e kërë regullit që ka me marë dënimin gjithsesi. Ose, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ditë nga me disa njerëz, të cilët bën gjënohën natër dhe e ka mbulu Allah subhanu tala, ata qohën i ka lëzën gjënohën ditën, e o ka lëzën njerëzve. Ose i ka bën gjënohën ditën, ja ka mbulu Allah subhanu tala, a i natër i ka lëzën njerëzve që ka bën gjënohën. Ky nuk është në, kjo është gjuna, nuk është kategoria kufrit, as e shirkut të këti gjunohë, por se me gjunohën e këtina, kjo, me përhapjen e gjunohët, e kanë zirë këtë gjuna prej regullit në nënkërcënim tek regullit do mëzdo për më dënu. Ose, hadithin tjetër, në cilin ka fulë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ata të cilët të lëshojnë teshet e veta, ma por se sa zogu i komës. A, tha ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa taala nuk ka me shikuar ditën e kiamet. Bëhen disa përjashtime, rregulli i përgjithshëm është se ai që vdes me shirk ose me kufër, dënohet gjithsesi. Ai që vdes me gjunohe, është në kërcënimin e Allahut, me dashur dënohet, me dashur falë. Por ka disa gjunohe,
të cilët i kanë zirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga rregulli i përgjithshëm që janë nën kërcënim me dashur Allahu dhe me dashur falet tek rregulli se ai person që i bën këto vepra ka mundënuar gjithsesi. Edhe prej tyre është ai i cili e ka më një madhësi qoftë ai më një madhësi me librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qoftë ai më një madhësi të jetë me njerëzit me krijesat që i ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Sa i përket me një masis me Allah, e me një masis me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me një masis me Kur'anin e me hadithin, ata që treguen me një mëdhaj me këto regula, atën që forë, nuk janë musliman. Se kanë treguen me një masi, njëtën me një masi që ka treguen iblisi. Se iblisi ju ka treguen me një ma. Ndaj kuna u treguen me një ma, ndaj Allah subhanahu wa taala. Aba was të këbër, e ka këthyë mrapa urdhën e Allah subhanu tala, was të këbër, e umon me një madhë me Allah, e ka në minër kafirin edhe që kjo ka për më konë qafir. Me një masia që ka të regu me Allah, ose me një masia që të reguat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ose me një masia me Kur'anin e sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e nëzjer njëri për feje. Allah subhanu tala thët kjo, duhet më vëmë kështu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kjo do nuk kanë kështu. Robi bëhet me namaz atë ja. Unë nuk bëj çështë që ka thënë Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tregon me një namaz ndaj teksteve, ata të cilët janë treguar me një mëdhaj, Allahu subhanahu wa taala me jetë të shumta i ka llogaritë që fort. Kurse ata, kjo ishte me një namazia me Allahun e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Kur'anin dhe tekstet. Kurse ata të cilët treguen me një mëdhaj me njerëz, ose të reguar me një madhë mëdhaj me krijesa. Gjithashtu bën pjesë për gjinove trona dhe cilat nuk pështuin pa u dënu. Këtë ka njëherë, robi ka mundësi më konë me një madhë për shkak begative që ka dhonë Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo është ajo cilën dëshirojmë me përmenë sotë. Prej begative më të mira që ka dhonë Allahu subhanahu wa taala robit është islami, nuk ka diskutimë. Edhe pas islamit është Ahmed ibn Hanbel, Allahu subhanahu wa taala pas më shrua, prej begative më të mëdha që ka dhënë Allahu robit, është më kon pasus i sunetit dhe xhamatit. Do të thënë begatia më e madhe që ka dhënë Allahu është islami. Pas islamit elhamdulillah ka bopi grupeve devijuar. Ka bopi për njerëzve që e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për 73 grupeve, për 72 grupeve, të gjitha të devijum, ty të ka të zgjerë Allahu subhanahu wa taala, më konë prej të zumëve. Dhe e lësun me wal gjema, në pasu si sunetit dhe gjematit nuk ka mësi më konë me pa dituri. Ne përmenim se ata cilë të jenë pasu sunetit, ata du të me pas diturien, është të dëmëzdashme, se nuk e njefë sunetit me pa dituri. Atër e të ka furnizua Allahu me islam. Ka furnizua Allahu me pasim sunetit për jamerit së në bale o sëllë. Ka furnizua Allahu subhanahu wa taala me diturin. Pastaj nuk t'ka bo Allahu subhanahu wa taala më konë laper, po më konë besimtojnë burë, se në sunetit dhe gjemoti ka në regula që kjo bo të qështu, që kjo bo të qështu. E së levizin më për qëndrimeve, ato regullat të cilat i kanë me qëfar, kjo, edhe nëse bojt kjo për vdekje, e që në vdekje pasus në sunetit, së mërzitit për këtë punë. Ose ato të cilat kanë bojnë regullat me ato të cilat janë të devijuar, ato e thënë hata si këto punë, nuk mërzitin se a jesin pa qështit të dinjosa nuk jesin, nuk mërzitin se a mujnë me njëtë, nuk përparojnë në aspektin profesional as mujnë, ato së mërzitin, atër e kanë cilësit burrave. Për shto kër i përmenëm fjallë të selefe, të cilat kanë thonë se aj i cilin nuk i logarit, ose nuk i matë veprat e veta, e jetën e vetë, fjallët e vetë, e punët e vetë, me librin e Allah, me sunetin e pejgamberit a.s. Qka thanë, mësë logarit në atë për njëri, ose thanë, mësë logarit në atë për burë, se nuk është burë. E aje cilin e i posedën të cilësi, atër këka burëni. Në jetin tjetër, thë Allah, subhanu wa ta'ala, tha, e shidda o alel kufar, ta që i kanë këtë të cilësi, pas ta jenë të ashtë, në atë cilët jenë që farë. Ju hibbune, humu ju hibbune. E dojnë ata Allah, dhe Allah i dënë këta. Uala e khafune në umet e laim, e nuk kanë frikë për kërkuna, ta shkret këtë cilësi, kur i përse do në robi, mas gjithë të në ka mësi me ojë, me thonë shëjtoni, shka jetë ti nuk u kërkush.
e me japru më një malsi. Ashtë e qartë. Pas gjithë këtënve begative, mirësive që Allah subhanu wa ta'la ja jep pas usve të sënetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë se cire a prej këtyre cilësive, është prej cilësive të nërta dhe cilësive të mira, atërë kër i posedon në robë i kretë këto, ka mundësi me ardhë iblisi me e mashtruhe me menje masin. E thonë filoni është të viju, këtë tjetëri bidatëgji, këtë tjetëri khavarit, këtë tjetëri mërgji, a tjetëri kështu, a tjetëri kafir, a tjetëri kështu, e kush është i mire? I mire e ty, atërë mësi je i mire ty të qënë më bo me një matë. Ma atë që nuk të akon, se ti je i mire, alhamdulillah, po kjo nuk tjetë ty drejt me i nënshmu e tjertë, ma të e përse se ka nënshmu Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ashtë nuk jep kjo drejt ti musilën me tjerët që shti do në musilën me ta, po pa qare dushë më dësilë që shka thonë Allove, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo regull është e njëjtë, ose e ngjashme, me regullën që kemi përmenë për para kur të bënë zulum dikush. Kur i bënë e lusinetit zulum ata cilët nuk janë besimtor, ose ata cilët janë besimtor për të devijuar, e kur ju jepet mundësia e lusinetit me u kthyer atyre, çka kanë detyra këta? Ta kam detyrë me akthi me mos, dhe nuk jep drejt tyje, pa drejtësia që ta ka bëj ty, nuk jep drejt ty me apo atina zullumin ma shumë se sa që e meriton, po vetë sa ka caktuar Allah, se ti erom, jo ty që shdo në me akthi atina. E njëta është në qeshtën e me një masis. Atërë kur i shef njëri, robi cilësit e veta, e ban i blisi i qënë me një masi, dhe në përmjet në kësaj me një masije, ka mundësi kjo mos me adhon drejtën, mos me adhon hakun ati që e meriton. Qasë sa meriton, ose me nënqmu të tjetë, ma te përgjësa, i ka nënqmu Allah subhanu wa ta'ala dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E kjo është kuptimi, ja jetën cilin Allah subhanu wa ta'ala ka thonë Kur'an, ja johën ledhina amenu. O ju të cilët jeni besimtar musliman, i teku Allah, keni friga Allah subhanu wa ta'ala, u alëtën dhur nefësën me të demet lëgët. Dhe gjithë se cili prej juve, këshur një punë të juve shajkini. Qka kini bo, qka kini përgadit për nesër. Ja jo në dhine amën u të kulla. O ju besimtar, keni friga Allah. Edhe të kua, që ka thoni ibn Qayyim, është me i kry urnat e mu lërgu bindalisa. Dhe kjo është të kua, njeri devat shumë, është ajë cili i kryn urnat dhe lërgu bindalisa. O ju të cilët jeni besimtar, kryni urdhat e Allahut dhe largoni pindalesave, u alëtën dhur nefësu me këndemet livat dhe gjithës e cilu për juve, dhe ta shikon që ka përgadit për nesër. Kërët në anë të robi me shikua që ka përgadit për nesër, ta të nuk mba këtë që ka që namaz, mba që ka që agjerim, mba që ka sadaka, e mba që të mirë, e më shkua që hafi se mirila, e mba këto, kërë i njërë që da të të mirë, a që da të? Dhe të që unës s'ko ka kërkush. Atërë thëtë Allah, fëtë të këllo. E përsërit njëtën gjo, dyherë. U e tëndur, ja jo në dhine amenu të këllo. O i besimtar, keni frikë Allah. Bonu të demoshe. Edhe shikoni pun të juve, që keni bo? Nëse pun të juve që keni bo, jenë shumë edhe të mira, kja së jetë drejtë më konë me një matë, fëtë të këllo, përsëri duhet më konë të nëshlu, ndaj unë dhe të Allah dhe ndaj unë dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të robi, kër e shef ato begatiqe, Allah subhanu wa ta'ala, ja ka thonë robit vetë, ka mundësi me undikua nga menje malsia, por se do të me heken menje malsien që ka mundësi më konë në zemrën e robit, në zemrën e besimtar, dhe me pastruhe vetën e vetë, me pastruhe zemrën e vetë, nga jetë të cilën nuk e dënë Allah subhanu wa ta'ala. Pastaj, të menje malsia ka mundësi disa qështje më pështijemi, se kur ka thonë sahabiu shoki pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. O i dërgumi Allahut, një prej shokve të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka pas adet mu vesh mirë, edhe mu moth mirë, edhe duke ati u konë shumë mirë. Kur e kanë pa disa sahabe tjerë, i kanë thonë, kjo o me një malsi, ose ti e me një malë. Dhe kjo ka artë e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, ka thonë, ja Rasulallah, une e kam marak, e kam qef, dukja e jash në mukon e mirë. A është kja me një malësi, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, dukjen e jashtme, e nëzjerë prej me një malësis, se kjo nuk është me një malësi, dhe e cilat të hadithet të zilat janë të njëfshme, inna Allah e gjemilun, ju
يحب الجمال الله سبحانه وتعالى اشتي بوكور ادن بوكورين الله سبحانه وتعالى اشتي باستر ادن باسترتين الله سبحانه وتعالى اشتي دريت الله سبحانه وتعالى فورد فرتيدن اتنجاشمة ايدان اتا سلت يان دريت اتا سلت فورد فرتيدن dhe kjo i bën dy çështje, mund ndalluar me nxjerr dy çështje. Çështja e parë është paraqitja e jashtme, çështja e dytë është gjendja reale e brendshme, sa i përket menjëmasisë. Ka mundësi ai cili e ka menjëmasinë në veten e vet. E ka menjëmasinë në veten e vet, paraqitjen e jashtme, paraqitjen sikur të jetë modest. Ose ka mundësi ai cili në paraqitjen e jashtme paraqitet sikur të jetë menjëmall, por zemrën e vet nuk e ka menjëmallsi. Atëherë puna e parë që duhet me rregulluar robi është me rregulluar çështjen e mbrojtjes. Me rregulluar çështjen e zemrës vet, me rregulluar çështjen e bindjes vet. Se punë që i bën janë të mira, ose teshat që i vesh janë të mira, ose mënyra në cilën rres jetë e mirë, dhe me këto nuk e ka ndërmend me i tregu diku menjëmallsi. Por vetëm mua fruta Allah subhanu tala kjo nuk është menjëmallsi. Por se nëse me ecin e vet, e me pomin e vet, e me dukin e vet, dëshira mi ju të reguë njerëzve, me ngrit vetën e vet, ma tjepër se sa, e ka i kalon vlerë ati, Allah subhanu tala, atëra kjo bën pjesë me në mesin e me në mdhajve, gjitha shtu bën pjesë edhe mesin e munafikve, për të cilët ka thonë Allah subhanu tala, wa i dharaj të hum, Tua gjibu ke e gjese a muhum Kur ti shifsh munafikët Ata me pavin e ty në t'jashtme që ditin Për shkak se jenë preciz në duke në jashtme O i e kullu E kull t'lasin Tesma u li kaulihim Në të gjohë fjale atyve Kanë thonë komentator të Kur'anit Për shkak se munafikët kër debatojnë me muslimant Sa ata në mesin e musliman dhe logaritet që janë musliman prej cilësive që e kanë kur debatojnë e ngritin zonë i folin pak ma shumë Në një Në ndy i nënqmojnë ata me të cilët janë të folë e mërojnë me paracit vete se këta e kanë mirë edhe në tre zgjedhin fjallë të kuptimeve të forta dhe më thoni zgjedhin fjallë të cilat janë në regullat gramatikore janë prej fjallëve të mira dhe të zgjedhina njërë që me kujtua njerëzit se kjo është të ditë të shka me folë a këta që së më ditë me folë si pas regullat gramatikës nuk kanë mirë nuk kanë me venë për këta tëtë Allah subhanahu ta'ala vahi e kulu të sma u li kaulihim nëse folin ata atëre unë dëgjohet fjallat dhe hadithit tjetër në cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jep përparësi fillim dukjes mençme pastaj përparësi jep pastaj jep ja e prodhë dukjes qeshme thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna allah vërtet allah subhanahu wa taala la yanzuru ila suwarikum nuk shikon nuk ju shikon pamjet e juve wa amwalukum as nuk ju shikon pasunit e juve wa inna ma yanzuru ila qulubikum wa amalikum por se allah subhanahu wa taala u shikon zemrat e juve edhe u shikon veprat e juve inna allah la yanzuru ila suwarikum allah subhanahu wa taala nuk e shikon pamjen e jashtme sa jeni zbukuruar ju nuk e këshir këtë punë allah subhanahu wa taala nëse mrenësia e kësaj nuk është në rregull nëse paraqitja me këtë zbukurim e ka pasme një mallsi kjo zbin te allah subhanahu wa taala ose me pasuninë vet që e kanë pas ata që kanë gjënë para neve kjo si ka bëu punë te allah subhanahu wa taala kur gjë walakin por se allah subhanahu wa taala yanzuru ila qulubikum i këshir zemrat e tona u amalikum edhe i këshir punët e tona i këshir zemrat e tona dhe i këshir ato të cilat i nxjerrin nga se punët janë si rezultat zemra e ka qua njerin me i bo këtë punë po ashtu Allah subhanahu wa taala i ka urdhëruar gjithse cilin prej besimtarve më konë modest e më konë i thjesht në jetën e vetë për gjithshme edhe kur flet me folë thjesht mos me lip me të folurit e ti me ngrit vetën e vetë edhe kur punon me punu me thjeshtësi mos me dosh me punën e vetë me kallëzue vetën e ti e në gjitha qështet e tjera me lip vetëm kënaqësinë e Allah subhanahu wa taala nëse nëse me veprat e tona e fjalët e tona nuk lypet knasija Allah subhanahu wa taala por lypet diçka tjetër ajo automatikisht logaritet me nimasi dhe janë vetëm dy çështje në të cilat Allah subhanahu wa taala e ka lejuar me nimasi ose e ka lejuar çoshin e ka lejuar funin me treguar njëri vrasi dhe ato janë lejuar për rrugën besimtarin me treguar me nimasi e trimni në vijën e luftës me ata se vetëm çfarë
e lejohet me kallëzua trimni kur jep sadaka. Je qëtën dy qështje. Që lejohet robi mosil me lema. Kur del në front me qëfart, nuk i ka kur farhije me kallëzua kjo modest. Se nuk është puna me kallëzua modesti. Dhe i lejohet ati me tregu me lemasi, mënyrë që me lemasi ati me shti frikë në zemën e qëfarme. Edhe ai që jep sadaka, lejohet me dhonë sadaka në qoshin e funit, mu ka dhua trim, ai që i ka 100 euro, me i dhonë qatë u krejtë sadaka, mos me lehon asë një heqë. Që kjo është, që e ka dhonë funin, që ka qua njëri, me ka dhua dirin qosh, se ai që i ka 100 euro, jep 10 cent, kjo është sadaka, nuk të shuhet, po nuk është nivel i atina që ka tregua nga dishmëri, me qua vetreve diri, në mosën e fundit që jep për Allah subhanahu wa taala dhe për fenë Allah subhanahu wa taala në raste të tjera me një vasia është prej cilësive që robi duhet me heqet nga vetja e tij në veçantë nuk i takon me një vasia me pas në vetën e tyre pasues të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga se cilësia me një vasis e garanton dënimin ditën e kiametit në sunetë dhe xhamati duhet më kohë prej njerëzve ose pasues të sunetit të xhamatit do të më kohë për njerëzve që nuk hinë në gjehenem asë një qastë, ne lusim Allah subhanahu wa taala që të hek për zemrave tona me një mosin, e të ashtuat zemrët e tona besimin, o kullu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, astaghfiruhu li kulli dhanbin, innahu huwa ghafur.